Përjetime dhe portreti një familie shqiptare në Shtetet e Bashkuara vjen në botimin e radhës të autorit Pëllum Kulla. Vështirësit e emigrantëve shqiptar në realitetin amerikan përbëjnë thelbin e romanit Rrëfenjat e Amerikës nga Pëllum Kulla. Për mua është kënaqësi që bëhet ky promovim një librit tim më të dashur, Rrëfenjat e Amerikës, i cili është një roman i tregimizuar me rrëfenjat të cilat vinë pas njëra tjetrës dhe kanë në historinë e një familie emigrante shqiptare në vendin më të lakmuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe mendoj që do të pëlqehet, edhe uroj të pëlqehet, kështu që kjo është edhe gjithçka ndron dhe shpreson autori. Rrëfenjat e reja të Amerikës, Pëllum Kullaj sjell këtë vit në panajerin e librit, që u çel më 16 nëntor në Pallatin e Kongreseve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.